Unë e di që përballja me krimin nuk është e thjeshtë, por nuk është e pamundur. Përballja me një pushtet të kalbur është i mundshëm që të fitohet. Përballja me fuqinë e korrupsionit nuk është i thjeshtë, por nuk është i pamundur. Mjafton që të vendosim. Të vendosim që ky vend të mos shpopullohet më nga fëmijë të rritë dhe të reja. Mjafton që të vendosim të dalim zot dignitetit ton. Mjafton që të vendosim që të protestojmë. Kush mund të pretendoj se gjërat ndryshon nëse ne nuk protestojmë? Ka vetëm një mënyrë: duke protestu fiton. Duke protestu në parlament fiton betejën e parlamentarizmit. Duke protestu në shesh fiton të drejtën e dignitetit. Edhe unë juftoj që me tre, ne do bëjmë protestën më të madhe. Ata kanë shkatruar parlamentarizmin. Ata kanë mbyllur dy herë atje. Ata kanë përzën deputetet, nuk lejnë deputetet. Jo të flasin deputet në parlament, pas të hynë atë godinë. Por në fakt, qa kanë bërë? Nuk thonë kotë. Kush kërkon të bëj varrin tjetrit, bie vetë brënda. Ata krijuan në këtë mënyrë një parlament tjetër. Parlamentin e popullit. Parlamentin këtu, me ju, së bashku. Parlamentin e lirë, të vlerave, të njerëzve të njëtos, të njerëzve të lirë, të njerëzve të cilët nuk tupten nga i shkop që ngrihet atje. Shqiptarët e lirë nuk mund pranojnë që të kenë për kryeministër një njeri i cili për 9 vite rjesht nuk ka punuar asë si ditë për këtë vënd, por ka punuar çdo ditë, çdo orë, çdo sekundë për të luftuar Partinë Demokratike dhe Opozitën Shqiptare, që ka luftuar çdo ditë, çdo orë, çdo minutë dhe çdo sekundë për të zhdukur opozitën. A ju kap në flagrancë duke minuar demokracinë me Konigalin, Agronezën dhe Duçkën? Ne sot pam me sy tanë se si disa deputet zgjodhën të hynin ballazi, të kalonin në sheshin e qytetarëve, të përshëndeteshin me qytetarët për të vajtur në sallën e parlamentit, dhe deputetët e Edi Ramës, deputetët që kanë frikë nga qytetarët, deputetët që nuk i njohin demokratët, hynë fshehurazi nga hyrja e dytë e parlamentit. Këtu dallohemi qartë. Ne jemi në ballë tuaj. Ne do të vazhdojmë këtë betejë sepse nuk është një betejë që bëhet për një parti, që bëhet për një person, që bëhet për një deputet apo për 18 deputet. Është një betejë që bëhet për ekzistencën e demokracisë.